Çmimet e këtyre produkteve ushqimore janë ngritur sërish. Qytetarët Kosovar në 2019 po e paguajnë më shtrenjt, bukën 14%, mishin 4.1%, sikurse edhe veshmbathjen, naftën e vajrat motorike. E këto rritje si pas Agjencisë Statistikave të Kosovës ndikuan që inflacioni gjatë kësaj periude të rritet për 2.7%. Kjo shifër për disa ekonomistë është e lartë kur bëhet fjalë për standardin dhe pagat e banorëve kosovar, e për të cilën thonë se ndikuan disa faktorë. Ndërta kryesori ka qenë rritja e çmimeve spekulative vitin e kaluar me rastin e vendosjes së taksës kundër produkteve serbisë dhe atëherë tregtarët e mëdhenj shfrytëzuan rastin dhe i rritën çmimet edhe më tepër se sa kostoja e prodhimeve të tyre. Por ka edhe një arsye më shqetësuese që sipas Gashit ndikoi në rritjen e çmimit të kostos së prodhimit. Skemat publike të cilat e përkrahin sektorin e prodhimtarisë, kryesisht sektorin e bujqësisë, janë të korruptuara skajshmërisht dhe efektet e tyre në ekonomi janë pothuajse të papërfillshme, edhe pse taksa paguesit kosovar paguajnë mbi 100 milion euro subvencione të drejtë për drejta për bizneset kosovare. Megjithatë, inflacioni prej 2.7% nuk është jashtëzakonshëm edhe sipas kryetarit të Odës ekonomike. Nuk është shumë shqetësuese, domethënë se është 2.7 është rreth asaj normës të pranueshme 2.5, një target që e kanë pothuajse të gjitha vendet për stabilitetin e çmimeve. Por këtë dukuri që shënon rritje të përvitshme, njohës të ekonomistë thonë të ndikoj edhe ekonomia importuese kosovare, sidomos fakti që Kosova shumicën e lëndëve të para i importon nga Serbia, por asnjë nga ta nuk është lëshuar në komentet nëse tarifa 100% ndaj produkteve serbe e boshnjake duhet të hiqet, sepse ai vendim është më